Bashkimi Evropian ka konfirmuar se ndërmjetësi i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak do të zhvillojë takime të ndara me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti e presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Në marginat e forumit ekonomik të Davosit, i cili nis të hënën në Zvicër, këtë e ka konfirmuar për të kënë zëdhënës i BE-s Peter Stano, i cili ka theksuar se takime do të jenë të ndara, derisa sipas tij nuk pritet të ndodhë ndonjë takim trepalësh. Nuk është planifikuar një takim i përbashkët të lidhur me dialogun, si ai niveli të lartë apo i ngjashëm, ka theksuar Stano. Teme këtij viti në samitin e Davosit është rindërtimi i besimit e ku pritet të marrin pjesë lider nga 100 vende të botës edhe organizatat kryesore ndërkombëtare.